Kjo është dritarja e prokurorit Aslan Bajramaj në Përmet. Dy ditë më parë, punonjësit e prokurorisë këtu identifikuan një plumb të pashkrepur në pravazin e jashtëm të dritares, siç e shihni ndodhet shumë pranë rrugës. I pyetur më parë prokurori Bajramaj pohoi se në atë moment gjendej në banesën e tij dhe është njoftuar për këtë ngjarje nga punonjësit. Çmimi jam i bindur që s'është. Ku ti jeni mesazh, një gest. Ju ku gjendeshit në momentin që... Në banes që kam e shëra në përmet. Qëfar është në qëndër të kësaj gjarjeje? Është hetimi që do të zbardhi, siç dhe kam deklaruar në para është. Godina është në punojnë një prokuror, tre gjyqtar, një oficer policisë gjyqësore, disa sekretar. Dhe është gjetur një plumb? Apo jo? Send, që në pamjet parë duhet përsh akte të ekspertimit që përcaktojnë gjendje teknike, qëfar është. Në pamjet parë duket si municion luftarak. A mendoni që ka qenë një kërcënim i drejtuar për jush dhe ju të keni dyshime konkrete për diçka që lidhet me pozicionin tuaj si prokuror? Se për shkak detyrës? Është e vështirë të them tani se s'kam ndonjë informacion në hetimi sapo ka filluar realisht do kohën e tij, do profesionalizëm, do shpejtësi, do objektivitet, do burime njerëzore.